Atëherë, a puna për rëtën të ushë? Unë jam dhe unë dhe fis. Po? I bëmë të fisa të shki. Tu është bjerë një banes, ju me sigurit keni një brenda, a puna të regën që kanë qenë kësë dhe këtë një brenda pas të ndumë? Kemi morë për modën që është ndezë një banes, që shkëshin edhe të shumëportin për ndezë. Tu kemi orë, dhe më thonë, është konë që të vjekin të këtë. Në janë porë, kemi të venu, dhe më thonë me Menjere kiti në tydi kemi aktivizu për evakuim. Kemi hasë njerët shkabe, kemi hasë njerët banesa, që kemi hasë banesa. Ka hitë një mrena, dukët në bashkër, dukët në me. Gjësit në më kino është 8, janë dëmonë të vendu në kërtimin të rëtymit. Dë janë dëmonë të trajtumë të ashtë që ke unë, në më qenë që sërë gjohë kje dhe në një. Nuk kemi të shka në e problem me cekë, Mos kje që hape atër e ju. Aha, pas të më shumë e qenë se pas qenë të ndërtesin mi evaku banor? Tëmë, me dërtet, na nuk e dishim edhe kumasht vatë ka zjohë. Mirë po, ku të kërje një afnu nga të shtu, në dërtejke për lartë, që të kishin në të familjes.